Peticioni Aleancës Kuqezi për mbledhjen e 20.000 firmave për të mos u vendosur në zbatim ligji për regjistrimin e popullsisë në baza etnike dhe fetare, ditën e shtunë ka vazhduar në Tiranë. Në tre pika kryesore të kryeqytetit, anëtarët e kësaj aleance kanë mbledhur firmat e qytetarëve. Ne mendojmë se kjo është një akt i rrezikshëm, sepse përveç çështjes së komësisë do sjellë shumë probleme të tjera, duke pasur parasysh që regjistri gjenës civile përmban të dhëna mbi vendlindjen, datë lindjen, mbi statusin civil e tjerë. Për këtë arsye, propozimi ynë i parë është që të shtohet në nenin 1.3, të shtohet paragrafi që në rast se ka mbi vendosit për plasit të dhënash, midis regjistrimit popullsis dhe regjistrë gjene civile, të prevalër regjistrë gjene civile. Nga qyteti Vlorës, ku nisi kjo nisëm, ka qenë në Tirane, më pas do tjetë në Gjirokastre në qytetet të tjera, ku organizatorët pretendojnë të mbledhin më shumë se 20.000 firma. Për momentin, ne jemi duke mbledhur firmat, edhe janë dhe dy pika tjera në Tiranë, të 21 dhjetori dhe të sheshi Wilson. Kjo dhe vazhdoj më pas në Gjirokastër dhe më pas në qytetet tjera të Shqipërisë, është në gjithë Shqipërinë. Shpresojmë që të mblidhen më shumë se sa rreth 20.000 firma që është detyrueshme ligji. Ne shpresojmë të mblidhen 30-40.000 më tepër. Nisma ka nisur për shkak se sipas ligjit të miratuar çdo qytetar kur të regjistrohet, duhet të shkruajë edhe komësinë si dhe besimin që i përket. Kjo ka sjellë edhe kundërshtime të shoqatave të ndryshme, dhe për këtë arsye qeveria ka deklaruar se do të shtyjë për disa kohë regjistrimin e popullsisë në bazë